Po shihet që kjo qeveri ndoshta në tema tjera ka të ndu të bëjë diçka, po kur flasim tek pjesa e ekonomisë dhe temat ekonomike, tek pjesa e punësimit të paga, po shihet që është larg atyre pritjeve çfarë kjo vetë ka premtuar. Dhe në fakt po shihet që tash ka kap një lloj hutije, një lloj panike, se tash më vetëm të caktuar në data zgjedhje, tash po tenton ta rimerrë vetveten dhe pak a shumë që del mirë para qytetarëve, por u shih se diçka e vështirë dhe në fakt ndoshta vetëm që po dalë më shumë se sharoku për fat ju të mirë, që një thirrje që ka qenë nga nisi ekonomist në vazhdimsi që nga pandemia tutje ka qenë që 350 euro në atë kohë, se vetëm në atë kohë filloi kishte kërcim të çmimeve, do thotë fillon të ngarkojë jeta e qytetarit dhe një kërkesë e vazhdueshme nëse flas tani veten e parë, do të deri më tani ka qenë që tjetë 350 euro, por si duket ajo thirrje ishte në vesh të shurdur nga ona e qeverisë dhe ajo si duket ishte e kënaqur me një pagë 250 euro. Por tash kur erdhëm në këtë pikë që me të vërtetë u bë e papërballueshme jeta e qytetarit dhe mirëqenia, tash po tenton do të thotë jo përmes uljes së tatimeve që në fakt nuk dite as si ta paraqes ato 6.80 cent, pra paraqiti si diçka rritje të pagës, pa e është vetëm një lloj mbrojtje e pagës, jo rritje, sepse rritje kur e rrit në përqindje dhe për shkak të sigurtar që ka bën 100 euro, por jo me 6.80 euro, dhe në fakt dulë që shara, ka që ma shumë tash të për të zonë hapën, po të ndonë që me këtë rritje të pagës, për tani kur flasëm atë shumë dhe të kemi një ngarkim të shportës e konsumës që tash të ma asë paga 350 euro nuk e përballon dhe asë më shumë që sektori privat ka që po thuaj se 2 vite në fakt që ka rritur paga në minimale në mënyrë të natyrshme për faktin që asë kush nuk i shkon në punë në sektorin privat ma me një pagë 350 euro për faktin që është të përballueshme jeta brenda një muaj me familje, kështu që në fakt të qeveria po ndon ta zën hapën ta rimerr, por në politikat ekonomike që nga fillimi kam qenë skeptik, aq më shumë edhe tani kur flasim. Kjo po tenton ta bëjë një lloj shfaqësimi, një lloj arsyetimi, por që kur flasim tek moci i jetës së qytetarit është larg aty në pritjeve dhe në fakt në politika ekonomike në plot kuptimin e fjalës nuk ka drejt të lavdërohet, por në fakt ka një dështim total në politikat ekonomike se si duhet i qasët ekonomisë së vendit. Mendojnë që ka pas ndonjë lloj kalkulimi nga ekonomistët për këtë pagë 360 euro në raport me konsumin ditor, apo veç është duke u shfrytzuar si fushat para zgjedhore? Unë më sta përsëris, pra është kja diçka më arritur, që ta është jemi në vetëm në para fushat, do të nuk kemi datë të caktuar të fushatës, po me caktimin e datës, pak më vetëm dije që ta është çdo veprim i qeverisë, po dhe i subjekteve opozitare, tash është në frymën e fushatës elektorale dhe sado të kjo që tenton të rritë apo të bëjë diçka në interesat qytetarë, tash më kjo vetëm shihet në kuadër të një fushatë dhe pak a shumë të arrit besimin tek qytetarë, por do ta ketë qartë që qytetarët tani tuti më e din që kjo është thjesht një lloj fushatë, sepse po shihet që ka rrok një lloj paniku dhe po tentojnë vetëm me përmendin shifra, por edhe tani kur e kanë mendu këta, vlerësoj që nuk e kanë kalkuluar në interes të jetës së qytetarit, sepse tash të përmenda në fillim që madhe një pak 350 euro nuk i plotëson ato kërkesat optimale, për mdo këtë shumë, për minimale, për faktin që vetëm nëse e plotëson shportën e konsumit, sepse një muaj me 350 euro është problem një familje të atë me 2-3 fëmijë ta kalan dhe të atë mund, vetëm shportën e konsumit më s'flasa më shumë, se rezultatin inflacionit jarë zakonisht lartë, që ekonomia, biznesi dhe qytetari nuk po mund ta përballojnë.